mesazh për të gjithë ata që po duan trokasin vazhdimisht për ju dhe vetëm për ju. Bashur, bashur! Kaza? Okay. What? Thank you. I think they forced guys. Though. They don't have, I think. Like, what, they've been... What, B-Pay? By... I think, yeah. Don't come. Yeah, I think B-Contact... Guys, can you listen? Go Ram, please, please. Where? Listen. Here, Ram. Just be... I will mole guys, Shadow. Guys, who call your team? Jackson, go close. I don't you know. Will listen, wait. You will mole Shadow, we go full swing right on Tetris, okay? Are you ready to molly Shadow? Mm-hmm. Wait, wait. Wait. Molly? I'm ready. I'm molly now. Molly and we go right. Go. Se Advanced League është pikërisht ndaj Blinkut dhe ishte pikërisht shikojmë se Neri që fluturon. Se Neri merret bull. I ka vendosur krav. Edhe një këtë der. Mos del. Fermi blu. Main. E kam, mos del. Çoz tash. Em von Silo tash. Em von Kau, Sender One, where are you from? Nerdus in Sender One. Evet. Ulcuy da ne etti yavrum. What? Clip this. Oh, shop clip açtı. Oh, rakist. O çak un poi shalom abin clip. O zot njëri sa boj ke shtu. Që shtu ja boj ke thikës. Bravo, nice Nike. O zot. Mo, mora. Bimas, play Seneri. Seneri, you should stream, bro. Blind, blind, bro, from... I'm blind, I don't know. Oh, something. My bad, guys, sorry. Come and push smoke. Insane center, good job, dude. Nice. Bravo. 4 per Kenyon. Bravo, center. 4 per 3, 4 per 2, 4 per 3. Manone, Nyon. Manone. Go. Bravo. What is this? We are the Chai combo. Pashan is hot. Clippers. But the leader of the Jew is there. Post wall. There's another that I saw. Maybe left side, I don't know. Oh my god! Reaksiin on pidä pelaajalla hyvin informaatiota. Nostin ne jalkaa kolmannen, ensimmäinen, toinen. Pysyvällä hengissä löytää kolmannen. Ja neljännen, todella näppä. Kart. Ah, sorry bro! I smoke, wait. Down side. Car maybe. Dashing in front of window. Bro, my brain is so big, man. Wow. Under. Oh, Chai combo. Wait, smoke slide through. And Sarah comes up huge. Oh my god. Under EK looking for more. There's four and no Oscar. Last man standing. Chaz! Hey! Chaz, see my beer!
Ai, mai e normale, mai e ti mai. Shikojmë sinopsin, është shumë lojë. Do shkuar sinopsi. Bomba do bëhet diffuse, por jo nga i pari. 2 kundër 1. Sceneri tani me Tech 9 duhet juaj aty. Shikojmë sceneri. 200 IQ sceneri e dinte perfect. Even still continuing on this, Forest coming in from behind. Sceneri needs to hold on. That kill is just enough. Come, come city. Defog one. Sandwich. Palace, palace, palace. Apex. Palace. Nice, good hand. Oh, I can fly. Five. It's 5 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 Me Tech 9, shikojmë nëse do të arrijë Seneri, i quan dhe ace për Seneri me Tech 9. Kriti me Seneri shoot në fond të klejetën, po do të me bo presion shumë aspektu se para se në mëri të racioni, Seneri me dykia sa trejt në aty e shoot në mikun, po e lipt kodër ti në zhjona, të edhe një fare ace prej Seneri të nalë, bionë e shoot në fund. 2 kunder. Seneri hukë quan, Seneri, vetë aty platin, Seneri fitor shumë kohë, Seneri trigger 3, si pin mundi ja fitorin në këtë round, Seneri që duhet shiet atitër, ka marrë një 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 një